Këtu pra mbetes kam edhe Erkanin, përshëndetje. Përshëndetje për ju edhe për televizionin tuaj. Unë ju përshëndes juve edhe mirë që keni orë sonte, keni bagatu këtë vend. Dhe si po ndiheni mbasi që u kualifikuan për të luajtur në kampionatin europian? Por sonte mendoj që është një natë e veçantë, atje prej natave tjera, prej vikendeve tjera, se unë këtu në diskotekën Bolero për atje këndoj që gati 4 vite, e dhe më thonë sonte është një natë e veçantë, një natë edhe ka shumë artista nga Kosova, nga Shqipënia, nga gjithë trohet, është mirë, unë ju përshëndes sonte, jemi të kënoqë, jemi të kalush, edhe shumë një natë të paharuar, në mendoj. Dhe njerë urime pra fitoren e gjithë edhe shqiptarve anë në bënë, për këmëtaren e Shqipërinës. Shumë faliminderit, dhe për fund, qka presin fansat? Së shpejti e kam një kongë të ashtë e kry, është gati para përfundimit, dhe më thënë... Lot, a mund të nësë bulosh pak? Konga me titull Fale, është muzikën e ka bo Alban Fortuna, e ka bo tekse në Arsim Bonjokë, dhe më thënë adi klipi është realizu në Shqipëni të adi Max Produksion. E besoj që e imi të prejtë ashtë të shohë me si do tjetë. Pëlqy sigurisht. Ju falinderit për intervistën dhe suksese. Falinderit edhe ju e suksese dhe gjithë mirat.